Përshëndetje Angels dhe mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Përshëndetje, përshëndetje. Haro, kem përshëndetje. Kemi të ftuar speciale sot Elisiana TS, që mund ta gjeni edhe në YouTube tani. Atëherë, në videon e sotshme, siç e shikoni edhe nga titulli, pak çuditshëm, në fakt mendoja çfarë bëj diçka ndryshe. Një challenge ose diçka ndryshe që nuk kam bërë asnjëherë në këtë kanal. Dhe ju të shikoni diçka ndryshe nga unë, mos të shikoni të njëjtat e të njëjtat, doja të bëja video me snacks, thash, jo me snacks se kemi bërë vazhdimisht, pra si që shikoni këtu, kemi disa erza, ushime, që do vjen këtu, Eli nuk din fakt se që do bëjmë, kështu që do t'i tim tani se që do bëjmë. Pra, a mërë mandi se që do bëjmë. Por dhe që shikoni dhe pinejnat këtu, normal që nuk do i hajmë, po do i kemi fëtyrën tonë. Do bëjmë make-up, me ushqime. Në fakt nuk ju them të drejtën, nuk është se e kam menduar, kështu që e kam parë tek dy youtubere greke që ndjek unë, që e kanë bërë, kështu që kur e pash më pëlqeu shumë dhe thash ta bëj dhe unë që të shikoni dhe ju diçka ndryshe nga unë. Çfarë shikoni ne? Po shikoj furçën. Pra tani ne duhet të heqim këtë make-up që kemi në fytyrë, se do bëjmë një make-up shumë më të bukur. Dhe ju poshtë do shkruani kush bëri make-upin më të bukur. Normal që do votoni Elin. Nuk i diet, ndoshta bëj unë më të bukur. Okej, okay, votoni Elin, gjithsesi. Dhe për ju që më thoni pse lyesh, që i thoni më mirë mamit në koment pse në vajzë të lyet ka qenë vogël, make-up për mua është, nuk e di, më pëlqen aq shumë, e kam pasion dhe më pëlqen ta vazhdoj. E kam qenë vogël këtë, domethënë këtë pasion ndaj make-upit, që 5 vjeç e 6. Se mbaj më merja pinelat e mamit dhe bëja pikturat e mija të bukura të fytyrës së mamit. Okej, okay, tani e kam përmirësuar shumë dorë. Po, e kam përmirësuar, sa do doja të gjeja ato videot. Nuk e keni ide që foto. Foto dhe video kemi bërë. Po, kur ndron telefona. Nëse, mbaj mend kur Eli loste me gjërat e mia të make-upit, mua më vinte rehat, se rria atje dhe më vinte rehat që më prekte në fytyra shulet me duart e saj të vogla atëherë. Dhe vetëm kur shikoja pasaj rezultatin dhe gjithmonë më thotë ti do mlyesh për Halloween. Po, aq bukur lyesh. Unë them tani të fillojmë Eli. Pra fillojmë. Si fillojmë të heqim çka kemi këtu? A po, ke drejt. Atëherë, ndërkohë po heqim make-upin unë. Këtu nuk e di a dallohet, po i mbaj kështu. Kemi, si quhet kjo tani? Ne bëjmë këtë. Kjo është a ju e kikirikit, kremi kikirikit, e kikirikut, po? Nuk e di e them sakt, fistiko butiro. Po? Thoje me si thuhet, nuk baj mend, nese, kjo këtu. Këtu kemi Nutella, këtu kemi majonez, këtu kemi ketchup. Do shikojmë se si do të përdorim këtu. Këto. Të pjeda tjetër kemi, nuk e qoj do të do bëjnë një shef, kemi mjalt, kemi prapë nga kjo kikirikut. Kemi shafran, shafran, kakao, piper të kuq dhe kakao. Kemi dhe këtu panxhar të kuq. Dhe Eli më bëdhe mua që të heq make-upin. E kam hequr këtu pak? Po e ke hequr. Jo, duhet ta heqësh komplet. Më bëdhe mua pak. Po. Do heqi mirë e mirë make-upin, se do bëhemi shumë të bukura. Po, ka si do mos me produkte ushqimore. Unë Eli duhet shkoj të marr një vet. Se mos harroni të bëni një subscribe te kanali im dhe të shikoni video dhe të bëni një like. Nuk do ishte keq, sepse jam eri në YouTube. Na duhet një pasqyrë vogël. Po, na duhet një pasqyrë në fakt. 2. Okej, okay, unë do të vazhdoj njëherë të bëj vetullat, që do i bëj me mjalt. Me mjalt. Okej. Okay. Oh, wow. Unë, nga të filloj unë tani, unë do filloj me krem pudrën që do të bëj me... Me që do të bëj unë krem pudrën, Eli? Me qa? Me qa? Me qa? Ta bëj me këte. Do të duhet të kemë pak më shumë. Jo, si fillim do ve hidratusin që për mua do jetë majoneza. No! O, bo, bo! Okej, mjalti që nga diçka shumë e mirë për vetullat. Majoneza nuk ishte fare ide e mirë, ka e shumë të shpifur për në fëtyrë. Unë majonezën unë e përdori për diçka tjetër. Hidraturës nuk do vendos.
Wow, një alë të i bënë ka punë shumë të mirë për vetë uatë. Shiko, majoneza të le ka një shkëllqim, nuk duket keqë. Seriozisht e keqë? Vetëm se ka e shumë të shpejtë. Okej, ti bënë vetë uatë shumë bukra. Shiko pak, parë kërë e u të mamë. Wow, wow, sa bukur. Dhe dhe përvoj edhe unë atë. Normal, do më kopjosh. Tani, ti jo di mirë make-upit. Po, po nuk jetë dje një altit. Uroj, mos të pësoj në një alergji në ftyrë. Ajt për mua, se kam shumë frik, po Eli që e ka të ndjesh me lëkurën, atë e kam frik. Një bata pikte. Një concealer për sytë këtu poshtë, që të bëvej pasaj tonin e syve. Shqipani si shkëllqion, nga ma jenë. Ose, nuk di që të përdor për fondotin, them të përdor për të. Edhe unë atë e do përdor për fondotin. Aaaaaa, vinjerë super duper e keqë. Më këtë dikim jalë të mbërqevi shumë. O bëbo, e bëra një shërën. Të qikoj? Nuk ishte fare ide e mirë kjo për fondotin. A do të vetë nëse zbën fondotin unë? Këti për që duash? Jo, nuk duhet të beja këte, nuk duhet të beja këte. Se nuk u duhet të beja këte? Se shumë e shpifu. Unë fundon ti nuk do vendos? Bën të afshi. Po tip ka shumë shkëllqim në ftyrë. Eshtë dhe majoneza që ka vendos. Okej, pra unë tani do vendos këshu. Vetëm concealer do vendos, a pasaj do vendos. Do e shifej që do vendos. Po më kujtojt kur më lynë të janë i them. Experiencia më të mërshme. Më beso kjo do jetë akoma më keqë. A është majoneza e mirë për ftyrën pakten? Fondatina ime. Tani, unë vendosa concealerin. Për me majonez. Që që unë tani do vazhdoj me... Të bedo unë vetë unë tani me mjalt. Që unë tani do vendos... Që do vendos unë tani? Wow! Nuk është shumë e mirë? Mjalti qenë ka pelë, po në edhi që do bej. Unë tani, duke qenë se vetë unë kam shumë të zbardhur, do vendos qik mjallë si fillim, e pasaj do vendos kakao si digin sytë. Wow! Po më digin sytë nga mjallëti, nga ky. Nga... Mayoneza, a që ofër e ke fen? Po, thamë si concealer. Okej, po më sa ofëra shumë. Njërës mjallëti qenë ka gjeha me mirë që ka provërë do një të vetullat. Êshtë me mirë dhe se gjeli vetullave. Për zotin! Wow! Bua po më djekë ftyra. Ku jam për një leti syve? Do vendosësh fondatinën? Nuk do vendosë fondatinën, pra ne vendosa concealer. Ne, se gjithësësi duhet bësh make-up, kështu që në fondatinë duhet. Jo, unë bëj make-up edhe pa fondatinë shumë herë, kështu që... Ja, pra... Shafran? Për tonë fyrë. Këte kam bërë shumë mirë këta anën këtej. Këte jo dhe aqë, po... Kjo është okej. Se ishte nevojshme të bërë në të gjë. Do vendosë... Pak, tani do bej kontur. Kontur do bej me kakao. Më ke edhe Nutella këtu. Më të përdoj është ti Nutella. Eli. Tani duhet të përhapim. Më rova mjellin, për pudër. Mos më mëra pak tonë nga kjo shafrani dhe shiko si më bëftyra. Përhap edhe këte këtu. Shiko sa bukur i bërë asit. Tani do vendos pak blush. Do marë panxarin, unë. Unë tani do vendos... Do bëj një eyeliner. Por që nuk e kam fuqë në eyelinerit. Bukur. O bo bo, Benix. Pa përdojnë me të fuqën këtu. Dhe të përdojnë Nutella. Jo, s'po përdojnë. Vendos bronzer. Wow! Sa e bukur! Atër, unë për këta të syve tonë sush. Në jetë mërshme! Do vendos pipirin e kuqë.
Aman. Tani, që të më ngjisi, dini që do bëj, do vendos qik mjalt njerë. Në fakt, ato dy youtuberet që ja kam parun, i doli shumë cute, i doli shumë bukur. Nuk i doli ka shkesh. Ka majones këtu të latë dhe shiko se ngeci. Mjalt këtë si hidratues. Tani, vendos këtë edhe unë. Shiko, ti si duket kjo, si ciza, shiko pak. Shiko pak. Uuuu, sa e bukur je bërë. Mjalti, është gjëja më mirë që kemi marrë këtu për këtë video. Është e vetmja gjë që po më shpëton në shumë gjëra. Mjalti më ka pëlqyer shumë vetëm për vetullat. Nuk ma merr të mendja. Më pëlqej vjaç shumë, sa që do filloj të lyej vetullat me mjalt. E duket sikur kam bërë si me xixa. Shikoni. E dini çfarë do bëj tani? Do marr prapë panxhar. Nga që panxhari nuk funksionoi të unë do vendos. Çfarë është kjo piper? Piper të kuq për blush. Vendose. Rini, do vendos pak... U skuqen. Buzet apo fare? Po, po, normal. Do vendos dhe qik mjaltë unë tani. Prap mjalti. Për lip gloss. Dhe do vendos në dorë. Eli? Sa lip gloss i bukur. Tani do lej buzët. Ma duket se unë përfundova make-up. Më duhet pak Michelari. Për që rezultati? Tragic. Arrova të bëj diçka. Dua të bëj vetullat. Me... Apo i kam mirë? Jo i kam mirë. Duket se mbarova. Në kamër nuk duket aq keq. Sa është. Gafër. Pudrën, kam arruar pudrën. Një sekundë të sjell pudrën. Tregullojmë prap vetullat, se të më pëlqejë shumë, për që s'kam që të bëj tjetër. Gjitë shumë, po shumë keq. Ka ikur vetullat, qimet e vetullat. Dhe lip glossin, edhe unë me mjaltë, se s'kam që tjetër. Mjalti? Është shumë i mirë si për vetullat, ashtu dhe për buzët. Sa shkëllqim kanë buzët tani. Super, super, super. E pak si highlighter. Atëherë, kisha arruar gjënë më kryesore. E thashtë që në fillim qarrova, qarrova. Që është pudra. Pra këtu kemi një sështë. Ma dha Holta, të djek një bajamë, më tha. Dhe si eyeliner. Qek mak, si eyeliner. A, dijeli? Po. E me banane, bëjt këtë që. Ok, po e dijek. Po, është me aftushëm. Ndjer? Ndjer. Jo, nuk ndjer. Bet me banane kam parë. Do vendos pudrën. Që është një sështeja. Do vendos edhe unë pudrë. Tani me nëse shtenë, besoj se do bëhet si brumë kjo. Gjithë gjëja këtu në fëtyrë. Unë jam gati në basa. Pantalona të reja! E kisha ashtë bukur sa s'ka. Më bukur se ty e kisha. Do vendos qik qekur jo, krem. Jo, më sërëzisht i ke bërë të bukur, ma. Ma bukur se ty ka bërë, i bërë. Tani do vendos qik në krema të buzët, se duhet të bëj kafë në më përqen të kuqe. A, si shte ide e mirë. E në që të vendos është ti? Vendos të pudër të bëjnë si matë, e si këshu si nudë. E pasaj, vendos lip gloss. Do të ti mboj. Jo, nuk dua. Mi pak gërë njëri. Po,
po, po, po, po, po. Nuk e duroj dot, nuk do t'a shi, vetëm... Po qa pak nga brenda se m'ka ardhur tani shia Nutellës, e mjaltit, e panxharit, miksi që kam bërë. Vendos dhe pak këtu te vetulla. Mjalt? Mua mëra vetulla. Qa të bëri? Mëra mbjen vetulla. Si t'bjen? Miken, shiko që ime që vetullës m'kam dalë kjo para? Qyqja! Që unë i kam dhe t'numruar. Që që nuk ja sugjeroj fare. Dhe ngrim vetulla t'i bën shumë bukra, për një kohë si dhe t'i prish, kjo që... Keni par make-up më t'bukur se kaq? Shiko, unë për nga larkë nuk duke shumë keq. Ti duke shbukur, unë jam shumë... Po na komentoni kush e ka bërë më bukur make-upin. Ti e ke bërë. Unë e kam bërë edhi. Shikoni pak sa bukur. Po da ti nga një që ke vërë, është ta më mësja e Estée Lauder-it, ta që bukur. Bronzeri, është ta më mësja e Chanel-it. Kjo blush si Rare Beauty, o zoti ma. Nuk le më gjisim sytë. Ta më mësja Fenty. Më gjisim sytë, Eli. Se unë kam vendos mjaltë edhe e te ka pak kusyri. Po. Që që të bëjmë njeri këta? Këtë që bëjmë një, pse? Mos e provoni në shpi. Kur? Mos këtë po është këshu, duke si lip plumper. Pra këshu. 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 E li, më falë, ti kështë diçka tjetër në bus. E di e shiva. Jo, nuk lejohet. A? Jo, nuk lejohet. Vendose prapa atë që ke pas në bus. Këte kishtë në bus. Me zi preste la i ftyrën të ishë, nuk e di ato mi... Gati! Në tëra këto në ftyra. Nuk unë të flasë, kam shofanin, kam piperi në goj, kam të vizesht e në goj. Shiko, këte make-upin të end, edhe mund të shiko, nga kjo anë, nga kjo anë këtej, se nga anë këtej është, mos o zotë. Po, është, e lefter tekni, Elisi, është artë. Duket. Mund të shikosh të në rrugë? Jo, në rrugë. Mund të shikosh të në rrugë. Jo, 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 në rrugë jo. Po, dihun, mund të shikoj. Janë disa festa që janë shumë gjyrëshe edhe këshu. Këtën, nuk të qënë ato. Color day. Po. E imja pasaj është tjetër nivel. Ti seriozisht i ka dalë bukur. Ti seriozisht i tani. Shikon, të paktën kam bërë, shikon dhe kontur, prerje, shikon blush. Unë të prisën këse kam prekur fare. Kam vendos puder. Po, mirë të fërti ti, e shumë ti. E di që ke haruar ti? Të bësh një highlighter, ta vendosun? Highlighter? Po, ta vendosun. Vendose, he, dhe ta mbyllë se nuk duroj do të bërë. Ok, bëllë sytë. Po pse, highlighteri nuk vendoset në sy, pse? Vendoset është problem. Qa më vure? Jo, ma prishi! Edhe tjetërën? Jo! Edhe tjetërën? E, ma prishi! Dhe më dalësht si? Më njërë se unë! Jo, e shumë e poshtë, rrëshë pa drejt, ma prishi! Ik tani, ik, ik! Moso e li! Ma prishi, për zotin ma prishi! I shumë e poshtër, e keqe. E kisha bërë shumë bufur. Sa bukur, Dani. Në bëllim se duat të life tyren, Eli. Unë duat ju them që mos t'i provoni këto gjera në shpi. Jasë në shpi, jasë kërkund. Po, normal se ne thjesht dënim të benim një video pak më ndryshe. Dhe normal që kemi marrë sasi shumë të vogla. Të gjdo ushqimi që të bëjmë këtë challenge, pra që mos hymë gjyna dhe mos të prishim ushqim, duke qenë se ka njërës tjerë që ka nevoj për ushqim, dhe nuk është mirë të lozim më ushqim. Oke, unë dhele e para. Dhe normal që... Unë jam eftuar, atë duke dajmë shumë. Pra, Angels, kjo është e video për sot, shpresoj t'ju këtë pëlqyër, mos arroni të bëni një like dhe se ju ka pëlqyër, mos arroni të bëni subscribe, komentoni që të doni, shtyp një atë zilën që gjithdojrë që postojmë në video, ju të shikoni të parët. Dhe në kanalin tim të YouTube-it, Elisiana të së. Po, bashkë me Elin shjeni në kanalit e Eli dhe bashkë ne shjemi në video në radhës që spresoj të jetë dhe angelo në video në radhës e i mungon shumë këti kanalit dhe jam shumë e sigur që mungon dhe ju hapja angelos dhe mbyllja e angelos. Pra shjemi në video në radhës, pashim angels!